Rikthehemi pas hapësirës publicitare me bashkë në transmetim të drejtë për drejtë, sikurse anonçova, me mua në studio është shefi i shtabit përgjithshëm të forcave të armatosura, zoti Bardhyl Kollçaku. Zoti Kollçaku, përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Përshëndetje, mirë mbrëma. U pa e nevojshme në këtë situatë emergjencës të pandemisë globale për koronavirusin që të angazhohej edhe ushtria. Ka disa ditë që është angazhuar ushtria, fillimisht si ishte, si operacion dhe si po funksionon. Atëre, mirë mbrëma dhe njëherë të gjithë teleshikuesve. Pandemia e COVID-19 ose siç njihet ndryshe koronavirusi, para disa ditë u shpall nga Organizata Botërore e Shëndetësisë pandemi globale. Në vendin ton ka filluar që në fillimin e kësaj jave, me rastin e parë që u konstatua, megjithatë masat e marra qoftë nga qeveria shqiptare, qoftë nga forcat armatosura kanë datojnë para kësaj date, duke ndjekur me vëmendje situatën që u zhvillua që nga origjina në Kin, në Wuhan, provincën Wuhan, dhe pastaj në kontinentin tonë, kryesisht në Itali, ku jashtë kontinentit aziatik ka pasur rastet më të shumta dhe situatën më të rëndë. Forcat armatosura sot bën 72 orë që janë angazhuar me një akt normativ që me kërkesë të Ministrisë së Brendshme dhe të Shëndetësisë në mbështetje të këtyre dy strukturave për të normalizuar, për të vënë në kontroll situatën e koronavirusit në vendin tonë. Si po shkon ky bashkëpunim me forcat e policisë, me forcat e ndërhyrjes shpejt? Me thënë të drejtën, bashkëpunimi jo vetëm që është i shkëlqyer në terren, aty ku kemi patrullat, ku kemi postblokjet apo pikat e kontrollit, por edhe në nivelin e planifikimit midis drejtorisë të përgjithshëm policisë dhe shtabit përgjithshëm, i cili me marrjen e detyrës ka vendosur një kontakt, janë ngritur task force të dyja këto institucione dhe ka grupe që janë në gatishmëri 24 orë që koordinojnë, planizojnë dhe marrin masa që ky operacion të zhvillohet me sukses. Dhe shifrat janë premtuese, nëse në ditën e parë dhe të dytë ishin rreth 650 raste të ndaluar të personave që nuk zbatonin vendimet e qeverisë për ndalim e trafikut, apo vetë karantinim për ata që ishin kthyer nga zonat e kuqe, kryesisht Itali, Greqi, por dhe nga vende të tjera. Ditën e sotme ky numër ka rënë dhe kemi rreth 250 raste që janë proceduar disiplinarisht ose me gjop. Po, ka një sensibilizim, ka një ndërgjegjësim dhe ka një bashkëpunim më të mirë të qytetarëve në të 9 qytetet që janë vendosur në këtë kufizim qarkullimi. Këtu flas për Tiranën, Durrësin, Elbasanin, Kavajën, Lezhën, Shkodrën, Fierin dhe Lushin dhe Vlorën. Në një patrull policie, sa forca të ushtrisë ka? Atëherë këto janë të dhëna teknike le temi, megjithatë në çdo postblok ose patrull ka personel të policisë së shtetit që janë qoftë të qarkullimit apo personel tjetër i kualifikuar që ka të dhënat database dhe ka në database të gjithë personat në laptop 25.000 persona që janë futur në Shqipëri në të 2 javët e fundit nga vendet që përmenda, po ashtu ka dhe 2 personel të forcat armatosura. Kryesisht ne kemi angazhuar në këto momente policinë ushtarake, që mbulon edhe vatrat kryesore, që është dhe zonat kryesore Tirana dhe Durrësit, por kemi dhe forcat toksore në këto rrethet e tjera, që në çdo postblok apo pikë kontrolli ka prezencë të forcat armatosura dhe të policisë shtetit. E kuptoj. Ju përmendët që në ditën e parë kishte shumë raste, shifra është ulur ditën tjetër, por çfarë ka rezultuar nga këto kontrolle, duke i marrë në tërësi të gjitha? Me çfarë janë hasur forcat e policisë dhe forcat e ushtrisë konkretisht? Shifrat janë dhe në mënyrë periodike nga Ministria e Brendshme, janë personel që kryesisht janë kthyer nga vendet mbi 200 raste të cilët duhet të kishin zbatuar urdhrin të vetë karantinoheshin, po ashtu ka dhe raste të personave që në kundërshtim me urdhrin ndalim qarkullimit kanë lëvizur pa autorizim, pasi në këto kushte lejohet lëvizja
kryesisht të mjeteve shtetërore, të ambulancave, të mjekëve, të furgonëve që bëjnë furnizimet jetike të popullatës në mjetet pastrimit të gjithë ata që kanë marrë një akreditim nga ana e Të gjithë ata që kanë marrë akreditim. Dhe akreditimi dhe koordinimi është shumë e lehtë. Policia ka vënë në dispozicion jo vetëm numrat që 1229, por dhe numrat celulari, ka me email që mund të arrihet në çdo kohë, pra informacioni plus që është dhënë në mënyrë konstante edhe nga media, dhe një pjesë e raste ka qenë që nuk kishte le të themi dijeni ose njohuri nga njerëzit, por ka patur një këshillim. Po ka patur këshillim, sidomos ditën e parë, ndërsa në rastet e tjera e ka bërë të qartë dhe kryeministri që do të penalizohen, pasi kjo nuk është shaka. Pra është një betej, është një luftë që ne do ta luftojmë dhe do ta fitojmë së bashku, por kërkohet vëmendje, kërkohet disiplinë, jo vetëm disiplinë ushtarake, por dhe disiplinë e ndërgjegjshme, bashkëpunim dhe mirëkuptim nga qytetarët. Dhe nëse mund të sjell të perifrazoj ministrin e jashtëm italian, ai bënte një paralelizëm në kohën gjyshërve tanë ju kërkoj të draftoheshin të shkonin në luftë, kurse ne qytetarëve sot po ju kërkojmë me mirësjellje të qëndrojnë në shtëpi dhe mos të bëjnë lëvizje që janë të panevojshme, që nuk janë esenciale në këtë moment që është tepër delikat, tepër i vështirë. E qartë, nga këta persona të cilët kanë patur dijeni sigurisht për urdhrat e qeverisë, për masat drastike që janë marrë, por që përsëri kanë marrë përsipër të drejtojnë mjetin e tyre dhe kryesisht në zona më periferike të kryeqytetit, po kryeqytetin si shembull. Si është vepruar kur nuk ka funksionuar këshillimi? Atëre, thash, janë marrë edhe, janë vendosur gjoba, janë edhe shoqëruar. Duam konkretisht, lutem, zoti Kollçaku, në mënyrë që ta kuptojnë edhe qytetarët të ndërgjegjësohen për pjesën kush nuk e ka mësuar. Më konkretisht, policia ka informacionin dhe ka komunikatën e jep çdo ditë në faqe zyrtare, megjithatë policia dhe forca e armatosur që kanë dalë në të postblloqe janë të vendosur për çdo shkelës, për çdo njeri që bën kundravajtje, nuk i bindet këtyre rregullave, gjobat janë vendosur edhe në aktin normativ, por edhe do të jenë shumë të rrepta deri në heqjen e patentës dhe të fillojnë nga e para për të marrë, për të regjistruar, pra do të kushtojnë shtrenjtë. Jo vetëm atyre, por edhe atyre, siç ka thënë edhe kryeministri, bizneseve që në kundërshtim që në këtë moment të vështirë duan të le të përfitojnë, të abuzojnë me çmimet dhe gjëra tjera. Pra kjo është një betejë që kërkon bashkërendim dhe mirëkuptim të gjithë faktorëve, të gjitha strukturave, të gjithë faktorëve. Ajo që duhet të them është strukturat shtetërore, qeveria ka vepruar jo vetëm me profesionalizëm, por edhe duke i sjell masat në mënyrë graduale. Pra me vlerësimin e kërcënimit apo të rrezikut, dhe masat ka qenë proporcionale dhe unë mendoj që në këtë moment që flasim, këto masa duken të vërtet në drastike, por këto janë të adresuara të shpëtojnë jetë njerëzish për ta kaluar këtë situatë me sa më pak humbje jetë njerëzish. Pra është vërtet situatë e vështirë. Po, ju përmendët task force-ën, përmendët mbledhjet që organizohen, por fokusuar tek plani. Çfarë shtrirje ka plani që ju keni në zbatim, zoti Kollçaku? Atëre, plani që ne jemi duke zbatuar ka këtë shtrihje gjeografike që kemi thënë në 9 qytetet kryesore, Tirana, Durrësi, është Elbasani, Kavaja, Lushnja, Fieri, Vlora, por dhe Lezhë dhe Shkodra. Nëse harta do të zgjerohet, po pra, ka një plan tjetër? Ka një plan, ne qoftë policia e shtetit dhe forca armatosur, ne kemi ato që quajmë contingency plan, pra plane që janë të gatshme, ne kemi forca dhe mjete rezervë dhe të gjitha asetet tona në mënyrë graduale, sipas detyrave dhe misionit që na kërkohet, ne jemi të gatshëm për t'i realizuar. E qartë. Zoti Kollçaku, do t'ju ndërpres vetëm për pak momente për ta vijuar më pas këtë bisedë me ju, tepër interesante. Dua të shkoj në një lidhje të drejtë për drejtë, nderuar shikues, me kolegun Osman Stafa, sepse pak më parë, rreth orës 17:30 pati një ndërgjegjësim, një sensibilizim në formën e një energjie pozitive për ta përcjellë tek gjithë qytetarët me duar trokitje për situatën në të cilën ndodhemi, gjë që është aplikuar edhe në Itali, mesditën e sotme në orën 12. Shohim se cila është situata tani në Tiranë, në kryeqytet. Osman Stafa është në lidhje të drejtë për drejtë. Osman, të përshëndes.
Nisida, përshëndetje. Atëherë, sa i përket momentit emocionues në orën 17:30, unë e kam përjetuar vetë, por edhe në emisionin tuaj ishin drejt për drejt, pra me pamje që ofruam drejt për drejt nga kryeqyteti, ku qytetarë të shumt dolën në dritare dhe për rreth 15 minuta duartrokitën për mjekët, për infermierët, të cilët këto ditë vështira janë duke u përballur në vijën e parë të luftës me COVID-19. Ishte një moment shumë emocionues, por ishte edhe emocionuese pjesa që shumë qytetarë ju përgjigjen pozitivisht kësaj thirrje të bëra nga mediat për të dalë në dritare dhe për të mbështetur në këtë formë mjekët. Nga ana tjetër, unë ndodhem në zonën e bllokut, është hera e parë që unë e shikoj kjo zonë mjaft të frekuentuar, më ndër më të frekuentuar të kryeqytetit që është totalisht bosh. Qytetarët, ka disa qytetarë të cilët ecin, ka disa që janë me maska, me doreza, ka disa të tjerë të cilët dhe nuk i kanë, por shikojmë qytetarë që nuk janë më shumë se sa 3 ose 4, ndryshe nga çfarë kemi parë në disa parqe, zona rekreative të Tiranës ditën e sotme, ku edhe kryeministri i vendit bëri thirrje që qytetarët të mos dalin nëse nuk kanë arsye. Unë pak më parë në edicionin informativ të orës 16:30 bëra një lidhje nga sheshi Skënderbej, ku situata pra qytetarët kishin dalë në masë, ta quajmë kështu, në shesh për të bërë një xhiro, për të ulur, madje kishte edhe nga ata që ishin për të ngrënë, për të konsumuar produkte të ndryshme, gjërat pa nevojshme dhe që nuk shërbejnë fare për situatën në cilën ndodhemi. Pas meje ndodhet edhe patrulla e policisë, një postoblok këtu në zonën e bllokut, i cili bën verifikimin e çdo mjeti që kalon këtu, kërkon autorizimin e çdo mjeti që kërkon të futet në këtë zonë dhe nga ajo se çfarë kam mësuar, pra nga komunikimin që kam pas të drejt për drejt me këta punues policia më shton që ditën e sotme ka pasur vetëm një shofer, i cili ka qenë pa autorizimin e autoriteteve përkatëse. Një shenjë e mirë kjo, pasi duke që edhe qytetarët po i zbatojnë masat drastike të kërkuara nga qeveria si formë për ta parandaluar COVID-19. Unë dua të them dy gjëra shumë të rëndësishme sa i përket rritjes së çmimeve. Unë e kam marrë vetë si shqetësim nga qytetarët ditën e sotme, rritjen e produkteve ushqimore që në fakt është një diçka abuzive dhe nuk i takon fare situatës dhe ndërgjegjësimit. Ku ndodh kjo? Në marketet në cilat zona? Atëherë është thuajse në gjithë Tiranën në pikat ushqimore nga qytetarët, pra në momentin që ne si media shkojmë për të raportuar, për të bërë vëzhgimet, qytetarët na afrohen dhe e shprehin si shqetësim, pra që produkte dhe si portokalli apo produkte tjera janë rritur jashtëzakonisht shumë. Dhe kjo ndodh në thuajse në çdo pikë shitje të produkteve të ndryshme, fruta dhe perimeve. Pikërisht për këtë shqetësim, por edhe për ilaçet edhe për produktet në përmarkete që të mos abuzohet sepse do të ketë penalitete. Atëherë për ta shtuar mendimin që ju thatë, për çdo denoncim që qytetarët kanë, të drejtohen në numrin 0800 14 14. Pra, nëse qytetarët vërejnë se ka abuzime me çmimet, ndryshe nga çfarë ka qenë përpara se të përballeshin me këtë situatë, ata mund të telefonojnë në këtë numër dhe të bëjnë konkretisht denoncimin. Pra, është vetëm një mënyrë se si shitësit të sprapsen nga kjo çfarë po bëjnë, sepse nuk i shërben as pak situatës, është abuzive dhe as pak normale që në këto ditë të vështira me të cilat ne po përballemi të ketë histori të tilla. Në fakt është e njëjta histori si edhe pas tërmetit, ku shumë qytetarë tentuan, jo vetëm tentuan, po dhe i kryen rritjen e çmimeve të apartamenteve tyre, që është abuzive dhe është e papranueshme. Pjesa tjetër që është shumë e rëndësishme është sa i përket të thirrjeve që janë bërë për moshën e tretë që të mos frekuentojnë parqet edhe në përqytet, jo vetëm në zonën e liçenit artificial, sepse mosha e tretë, nga ajo se çfarë dhe ne kemi thënë vazhdimisht, është më e rrezikuara.
Pra për të prekur nga Covid-19 dhe për këtë arsye duhet të qëndrojnë në shtëpi. Është forma më e mirë që ne mund të ndihmojmë në luftën përballë këtij armikut pa dukshëm siç është cilësuar, sepse nëse kemi mjekët të cilët po përballen drejt për drejt duke u kujdesur për ata që të cilët kanë nevojë, kemi policinë e shtetit e cila është në gatishmëri totale për të zbatuar në plotësisht marrjen e masave. Edhe ushtria të mos harrojnë, duke qenë se kemi edhe zotin Kollçaku në studio dhe vlen për të përmendur sigurisht. Patjetër, dhe ushtria ka bërë një policia ushtarake kanë bërë një punë jashtëzakonisht të madhe duke u ardhur në ndihmë forcave të policisë, forcave të rendit për zbatimin e masave të kërkuara nga qeveria. Osman Stafat, falenderoj shumë për lidhjen e drejt për drejt në emisionin Kjo Javë. Faleminderit. Ishte kjo lidhja e drejt për drejt, vjojmë të shohim është të duket dhe në fakt është një shtet rrethim, zoti Kollçaku, apo jo, dhe janë masa që e përmendëm janë të nevojshme, në dukje janë drastike, por të nevojshme dhe qytetarët duket se nuk kanë kundërshtime për këtë. Tashi, nëse përvoja të paktën e vendeve që e kanë kaluar këtë ose i ka preku para nesh, rezulton që këto masa janë masat e duhura, atëherë mbështetja për këto masa duhet të jetë e padiskutuar. Ne nuk duhet t'ja u lëm në dorë opinionistëve që të vlerësojnë, por strukturat janë të specializuara, Ministria e Shëndetësisë, jakat e bardha, infermierët, sanitarët, ata që janë në vijën e parë të këtij fronti, që ne i quajmë generalët e kësaj betejë me një armik të panjohur, ata duhet të jenë edhe zeri profesional dhe vendimet që merr qeveria apo strukturat në varësi të saj ndjekin këtë logjik. Prandaj edhe qytetarët dhe opinioni i mbështet. Dhe unë do të falenderoj dhe median që ka qenë sensibilizuese në këtë veprim, sepse sa në drastike që duken masat e marra në pamje të parë, aq të efektshme dhe me më pak pasoja do ta kalojmë këtë le të themi këtë pandemi, këtë situatë shumë të vështirë. Por unë doja që të shtoja diçka me që se jam këtu, që forcat e amatosura përpos këtyre angazhime që ju shikoni në shesh, janë të angazhuara edhe në misionet jashtë vendit, vazhdojnë të kryejnë pa ndërprerje detyrat, janë të angazhuara në misionet brenda vendit, siç janë shërbimet e ruajtjes, forcat janë në gatishmëri për çdo situatë dhe kontributi që i japim dhe strukturat të tjera, njësia mjekësore ushtarake apo mjekët janë dhe ata janë bashkuar armatës së madhe të bluzat të bardha për të ardhur në ndihmë popullsisë. Në forcat e amatosur ne kemi vënë në gatishmëri dhe një ambient në Durrës që ka qenë koalishenca e ushtarakëve, është kthyer në një qendër karantinë me rreth 80 shtretër me të gjithë bazën materiale të nevojshme nëse do të jetë nevoja. Po ashtu dhe forcat e mjetet tjera që janë në gatishmëri, siç e tham, nëse plani do të eskalohet apo do të zgjerohet qoftë në shtrije gjeografike apo dhe masa tjera shtesë. Po brenda në ushtri, çfarë masash janë marrë? Brenda në ushtri, unë thash që disa masa ne i morëm, në disa masa i morëm përpara se të jepej dhe alarmi nga Ministria e Shëndetësisë. Ne kishim një kontingjent që u kthye nga një stërvitje 2 palçe nga Gjermania, që ata ishin konstatuar me temperaturë, 6 prej tyre kishim bën dhe tamponin dhe kontrollin për koronavirus, rezultuar negativ, megjithatë si masë paraprake, i gjithë ky kontingjent u vetë karantinua në shtëpitë e tyre, para se të dilte urdhri i qeverisë për karantinimin e popullsisë. Është arritur, le të themi, jo vetëm sensibilizimi, po dhe masat paraprake për dezinfektim, për pajisje me mjetet e nevojshme, për krijimin e hapësirave të nevojshme, sepse në forcat e amatosura është e vështirë, sepse janë grumullime, megjithatë për të evituar këto neve i mbyllëm të gjitha kurset dhe stërvitjet që ishin me grumullim të madh njerëzish, krijuam ato hapësira, vetëm personeli esencial qëndroi nëpër struktura, ndërsa kurset, shkollat, aktivitetet 2 palçe, shumë palçe, apo dhe ato sportive kulturore u ndërpren dhe komunikimi dhe linja e komandimit vazhdon sepse ne e kemi të pandërprer dhe njerëzit janë të gatshëm sipas detyrave që u caktohen, qoftë nëpër struktura, qoftë në detyrën ku janë apo edhe nga shtëpia që mund të vinë, pasi janë edhe mjetet
dispozicion që mund të vinë me njëherë brenda kohës së gatishmërisë. Pra gatishmëria e forcat armatosura nuk është prekur dhe fatmirësisht deri tani asnjë personel i forcat armatosura nuk rezulton i prekur me koronavirus. Megjithatë, kjo nuk na ka ulur vigjilencën dhe ne jemi në ndjekje edhe për ata që janë kthyer këto 2 javë të fundit nga zonat e kuqe, po dhe personeli tjetër që ka qenë në kontakt direkt ose indirekt me ata që janë prekur. Zoti Kollçaku, deri ku mund të shkojë angazhimi i ushtrisë? E kam fjalën nëse do të kemi një precipitim serioz edhe më serioz të situatës, deri ku shkon ushtria? Kuptohet që ka një limit, ne kemi forcat armatosura ka një numër të caktuar, ka një personel të caktuar, ato nuk janë le të themi të pafundme. Çfarë kapacitetesh? Ne kemi forca armatosura është rreth 8500 vet, kanë mjete, kanë pajisje, ne kemi me pajisjet tona kemi ndihmuar dhe strukturat e tjera, qoftë Ministrinë e Shëndetësisë me pajisje speciale, qoftë Policinë e Shtetit apo emergjenca kombëtare. Ne jemi në kontakt të ngushtë edhe me aleancën, me NATO-n, dhe me fqinjën tanë, nëse do të na duhet kapacitete shtesë apo ndihmë shtesë, edhe këto do të studiohen, do të vlerësohen dhe pse jo, ne në aleancë jemi një për gjithë, gjithë për një. Por unë besoj që ne kemi mjetet, mundësitë dhe kapacitetet dhe me një ndërgjegjësim të popullsisë që të jenë aleatët tanë në këtë betejë të përbashkët, me përkushtim, me mirëkuptim, me qytetari, por dhe me disiplinë të fortë, ne do ja dalim banë. Së bashku do ja dalim. Ju pyeta sepse më kohë duke parë rastin e Italisë, tanket, unë po them që është nevoja e tankeve për Shqipërinë, sigurisht, por deri ku do të arrijë angazhimi? Nuk e besoj, tanket nuk janë për kundra njerëzve tanë, shqiptarët dhe qytetarët janë aleatët tanë në këtë betejë dhe do të kalojmë, nuk na shkon ndonjë në mendje që do të ndodhin kjo. Kjo tregon seriozitetin që ne jemi në terren, por pa diskutim dhe duke shikuar dhe trendin zbritës dhe bashkëpunimi dhe mirëkuptimin e qytetarëve, nuk ka skenar të tillë dhe as nuk mendohet ndonjëherë. Zoti Kollçaku, ju falenderoj shumë për bisedën që patëm. Faleminderit juve. Gjithë të mirat.